Mirëmbrëma të ndëruar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Klan Kosova, fillimisht shohim titujt kryesor. Dialogu në mes të Kosovës dhe Serbisë, përplasja është për deputetët opozitar në mes vete, PSD e VV-s po i tej kalojnë inatet, ashtu siç LDK po e kundërshton presidentin Hashim Thaçi. E Haradinaj kërkoi që deputetët të marrin përgjegjësi. Sot ka ndruar jetë regjisori Bekim Lumi, a ju kishte lënë amanete me gjvetë të ti për ceremoninë e varimit, nga ato u kuptua se Lumi kishte bërë gjinë për varimin e ti. Ambasadorët e vendeve të BE-s kanë kërkuar nga autoritetet të respektojnë zonat e mbrojtura, ata këtë kërkese bënë përmjet një deklarate të përbashkët pas vizitës së punimeve në rrugën Deçan-Plav. Hapësira për varrezat e reja në Obranç të Podujevës kanë ngritur tensionet në mes dy grupeve të banorve. Ata që janë vendas po kundërshtojnë që ardhacakët t'i varrosin familjarët aty. Ardhacak po konsiderohen edhe ata që për 5 dekada jetojnë në këtë fshat. Një muaj para burgimit ka caktuar gjykata themelore në Gjilan të dyshuarit Liridon Uriçi për vrasjen e 22 vjeçarit Fatlind Arifit. I pandehuri kishte shkrepur në drejtim të viktimës në distancë prej 4 deri në 5 metra, ku e qelloi në anën e majtë të krahrorit. Smëla qeta, staqet dhe staqet. Bëhu Art Motion për vetëm 9.90 euro në muaj, apo 100 euro në vit. Art Motion, tjetër nivel. Regjisori Bekim Lumi, sot në mëngjes, ndroj jetë. Këshili organizativ u mblodh për diskutuar rreth ceremonisë së varrimit. Nga amanetet që i kishte lënë, artisti kuptua se ai e kishte bërë vetë regjin e varrimit të tij. Dhe projekti jemi parë nëse... Sëmundjen e luftoi deri në përfundim të punës rastëshfaqjes së tij të fundit Artur Owi. Por pas mbajtjes së kësaj konference, regjisori Bekim Lumi u shtri në spital. Një muaj qëndroi i hospitalizuar, por në mëngjesin e të hënës, sëmundja e mundi përfundimisht. Pa kohë më vonë, kolegët e tij u mblodhën për të organizuar ceremoninë e varrimit. Disa prej tyre treguan amanetet që u kishte lënë Bekim Lumi. Dëshirë tjetër ka lënë që të përcillet edhe me muzikë. E komo kompozoni një pjesë që i dedikohet Bekimit. Ndërsa këta diskutojnë, vinë edhe të tjera porosi. Kjo Adriana Matoshi po më shkruan, po thotë veç me të kallëzu që mua dhe Astrit në kalon amanet me alu mësimin. Prezent këtu ishin edhe familjarët e Lumit që u pajtuan të bëhet gjithçka siç deshi regjisori i 10 veprave teatrale. A mune më hapi imin e zizë në ditë këtu, mësë me hapi në të pamet klasike, tradicionale. Edhe s'ke njerës, edhe nuk përpukët me karakterin e dikimit në formën tipike. Vëlla i ti Besimi që erdi nga Kanada nuk qenë në gjendje të flasë para kamerave, por tha se i ndjeri luftoj me fuqi të jashtëzakonshme për mposhtje në sëmundjes dhe se puna në shfaqin e ti ishte motiv për këtë. Me këto ide, këshilli organizativ vendosi që varrimi i të ndjerit të bëhet të martën. Në ora 12 do të martë në një tubim përkujtimor, ceremonia e varrimi do tjetë në ora 14 në qytet, në varrezat e qytetit të Prishtinës. Lumi punoi si gazetar kulture, kurse nga 2013 ishte profesor universitar në degën e regjisë së teatrit. Me rastin e vdekjes së tij, familjen e kanë ngushëlluar presidenti i vendit Hashim Thaçi, kryeministri Ramush Haradinaj, kryeparlamentari Kadri Veseli, kreu i LDK-s Isa Mustafa, ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Gashi, zyrtar të tjerë shtetërore partijak në Kosovë, por edhe artistë të shumtë. Përfaqësues të pozitës e opozitës nuk u pajtuan sot në kuvent kur debatuan për dialogun me Serbinë. Në fakt, seancën e sotme nuk pajtoi askush me askënd. Aty ku e lanë të ejtën, po e vazhdojnë të hënën, veç se në sallë të kuvendit për të marrë pjesë në debatin për bisedimet Kosovë-Serbi ka ardhurove kryeministri Ramush Haradinaj. Këtë të fundit LDK po e akuzon se po ikë përgjegjësisë për të ullhequr dialogun me Serbinë. Tash ju po heqni dorë nga një mandat kushtetues, nga një prerogativ kushtetues, cilin u ajap jo vetëm kushtetuta, por që ja ka jap edhe ky kuvend. Por më këtë nuk po pajtohet kryeministri i vendit. Rezoluta që i keni aprovu në atë kohë, ju kanë dediku ati procesit që ka qenë duke ndohë.
por përballja me deputetët e LDK-s nuk i mbaroi me kaq. Në fakt, deputetët e kësaj partie hallin e kanë edhe me presidentin Hashim Thaçis si prejës i dialogut, por edhe për këtë çështje pati përgjigje kryeministri Ramush Haradinaj. Nuk i keni dhurat për imeje, edhe shpe ju kuptoj hipokrizhinë e ju i sot dove, që na i keni pru, na i keni lonë tu, ta shpë thunë ndrysh. Ku i nikon atërë, ku shini ju? Bile shefi ekzekutivit pati një ftesë për deputetët. Po ju lusë si parlament, merë në përgjësin po ashtu, mos u fshehni në përbirat minit. E në këtë debat, mori pjesë edhe zëvendësi Haradinajt Fatmir Limaj, që opozitën i siguroj për një gjë. Një njeri nuk mund fletë ma për Kosovën. Qëfar dojnë institucioni që profesor? Haj, e janë të bëjmë ekipen, bashkë. Lideri i vetëvendosjes Albin Kurti konstatoi se dialogu me Serbinë nuk po bëhet që Kosova të ketë ulse në UKB, por që Serbia të antarsohet në Bashkimin Evropian. Deputetët e partisë Kurtit u përplasën edhe me ish kolegët e tyre që tani janë në Partinë Socialdemokrate. Për zajednicë zvesar, ata që ishin pro zajednicës i kishin 2/3, mbi 2/3 e votave, edhe për demarkacion po ashtu. Grupi ynë parlamentar në udhëheqjen tënde sekretari lëvizjes ishte kundër. A mendon se kemi gabuar? E Aliut ju përgjigj zvesar Ymiri. Me vëmendje me lezu duhesh një herë me hes kët inatin që ki ka shi PSD-s, edhe vullnetin e zellin për me sulmu PSD-n dhe me mendu drejt. Ndërkohë këtu foli edhe deputeti i PDK-s Andin Hoti, ky kërkoi të di se ku e ka babain e tij Ukshin Hotin, ndërsa kur filloi të flasë për listën serbe, aty u ndërprej fjala nga Xhavit Haliti. Ne do të bëjmë një konsensus me Serbinë pasi që na i ktheni mbi 16.000 jetë që na i keni marrë në Kosovë. Pasi që t'ju falem mbi 20.000 gradë lumë që janë në Kosovë. Zoti Hoti, ne nuk kemi punë me listën serbe këtu. Është pikë e dialogut të këtij. Është lista serbe, nuk ka faj lista serbe. Mirë, atëherë ne kryo, faleminderit shumë. Lutem. Njeriu që u kritikua më së shumti sot në kuvend bëri thirrje për unitet. Presidenti Hashim Thaçi deklaroi se lajmet e rreme po krijojnë konfuzitet në opinion, kur u pyet rreth idesë për shkëmbim të territoreve. Ditën e parë të javës vendosi tanis tek varri Adem Demaçit. Për presidentin Hashim Thaçi, ky është obligim moral e shtetëror ndaj simbolit të rezistencës kombëtare dhe njeriu të pavarësisë së vendit. Nderojmë vetveten dhe marrim energji për hapat tonë të mbetutjeshëm. E një hap të rëndësishëm Thaçin po e pret në vazhdim. Është dialogu me Serbinë për të cilin krye negociatori po thotë se pret veç një rezultat. Qëllimi jonë është njohje formale të ndodhë mes Kosovës dhe Serbisë në fond të procesit. Ky i quajti opsionet të deformuara dhe lajme të rreme idet për shkëmbim territoresh, por nuk ishte i prerë në përgjigjen e tij për një opsion të tillë. Kosova është e pavarur, është sovrane, e ka të drejtën e vetë që të nënshkruaj marrëveshje me shtetet fqinje, pa normalizim të raporteve Kosovë-Serbi, nuk ka levizit për pare dhe se armës e vërët e antikas për Kosovë në Serbin, dhe që anti pasaritis e marrëveshjes mes Greqisë dhe Macedonisë. Thaçi përsërit se ky proces i hap rrugë Kosovës për integrime euroatlantike. Drejtori i Forumit për Marrëdhënie Etnike, Dushan Janiç, ka thënë se ndarja eventuale ose këmbimi i territoreve do të shkaktonte një eksod të serbëve nga veriu i Kosovës. Sipas tij, politikanët serb nuk i kuptojnë serbët kosovar dhe nuk e dinë se çfarë në praktik do të thotë ndarja. Janiç shtoi se ndarja do të thotë rritje mundësisë për konflikt që nuk është gjë e thjeshtë. Analisti serb njoftoi se serbët nga veriu tashmë kanë filluar të palosin valixhet, ata shumë mirë dinë se konfliktet kur ndahen ose këmbehen territoret. Ai ka sqaruar se realizimi kësaj dëshire të autoriteteve serbe për ndarje ose këmbim është krejtësisht jo real. Kreu i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës Nexhat Daci e konsideron presidentin Thaçi si të pakontestueshëm për të thequr dialogun me Serbinë. Ai këtë konstatim e mbështet në përvojën e tij që nga konferenca e Rambujes. Hashim Thaçi duhet i prit dialogut Kosovë-Serbi. Atë si të pazëvendësueshëm e të denjë për këtë proces, po e sheh kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Nexhat Daci. Madje ai në një intervist për Infomagazin të Klan Kosovës, e ka krahasuar presidentin Thaçi me një paraardhës të tij. Pas vdekjes presidentit Trugova, është i pakontestueshëm seriozisht
për pozitën që e ka tani të krye negociatorit ose të dheqës së delegacionit. Gabime më katë të madhë si pas doaci të bëjnë ata që mendojnë që liderët aktual mund të atrathojnë Kosovën. Këtë kreu i ashaku të lidh edhe me negociatat të Rambujes. Kur Kosova ka dalë ma e menqur se Serbia në Rambuje, është merit kryesore, e Zotit Thaçi. Në atë proces ka qenë edhe prezidenti Rugova. Kanë qenë një vi, apo jo? Po. E kundërshtimin që opozita po ja bën Thaçit si krye negociator, doaci po e shesi të pa baze jo kushtetues. Bile mos pajtimi i LDK-s në këtë rast, partisë që dikur a i takonte, po i duket edhe qesharak. Pikrisht, është udhëheqja e LDK-s dhe deputetet në raundin e dytë i kanë dhonë numër të mjaftushëm të votave që të zgjidhet prezidenti. Mbi 2 tretës. Do të thotë nëse e kemi pas atë mundësi ta zgjedhim, e kemi të njëjtën mundësi ta shkarkojmë në procedurë të rregullt. Doaci foli edhe për riorganizimin territorial që sipas tij është ide e ndërkombëtarëve, e të cilën ai nuk e sheh si të pamundur. I pari a shakut nuk do ndiej keq nëse tri komunat veriore shkëmbehen me ato të Luginës. Unë do të isha shumë i qetë shpirtnisht pas asaj periude. Po prapë shkojmë tani në Kamenicë, atje sot ishte shefja zyrës së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova. Ajo debatoi me përfaqësuesit e të gjitha komuniteteve për të drejtat e njeriut dhe liritë fetare. Kujdesi për flamurin e bashkimit evropian është i madh. Kjo pasi që në Kamenicë do të vije për vizitë shefja zyrës së BE-s në Prishtinë, Natalia Apostolova. Zyrtarja e lartë evropiane erdhi të shën nga afër bashkëpunimin ndërmjet komuniteteve në këtë anë. Mbështetja më e madhe duhet të jetë promovimi i ekonomisë, krijimi i vendeve të reja të punës. Kosova mund të arrijë progres nëse qytetarëve ju jepet mundësia që të jenë anëtarë të barabartë. Sipas të parit të Kamenicës, shëndron kastrati në komunën që e drejton, nuk ka probleme ndër etnike. Deri tash jemi shembull në aspektin e bashkëtesës, e diskutuam se si qysh nga pas lufta, tregu në qytet, ka pjesëmarrje të gjitha etnive në treg, e diskutuam edhe çështjen e shoqatave, organizatave të ndryshme, që janë të përbërë në raport me etnitë ndryshme. Pas kësaj, shefja e BE-s u njoftua edhe me punë tjera të komunës, derisa kërkoi që të bëhet edhe më shumë gjithandej Kosovës. Nuk mund të kemi zhvillim në sektorin privat nëse nuk investohet në të. Gjendja e sistemit arsimor është shumë e dobët. Ne jemi duke punuar me Ministrinë e Arsimit në reformimin e arsimit. Pas fjalimeve të pranishmit, patën disa pyetje për Apostolovën. Njëra ishte rreth gjykatës speciale, e për këtë Apostolova dha një përgjigje. Gjykata speciale është institucion i pavarur, nuk ka kurfar mundësi të ndërhyrjes, kur gjykata të nxjerr listën gjithçka do të jetë në duart e saj. Pas përgjigjeve në këtë ryez, Apostolova së bashku me kastratin inauguruan objektin e komunës i cili është financuar nga Bashkimi Evropian. Shefat e misioneve të vendeve të BE-s dolën sot pasdite me një deklaratë rreth ndërtimit të rrugës Deçan-Plav. Pas vizitës që i bën punishtës të kësaj rrugë javën në kaluar, ambasadorët konstatuan se Kosova ka detyrim për t'ju përmbajtur në tërësi legjislacionit të vet për zonat të veçanta të mbrojtura dhe zotimeve të saj ndërkombëtare, lidhur me mbrojtjen e trashëgimisë fetare dhe kulturore si dhe të drejtave të pjesëtarëve të komuniteteve të saj. Në deklaratë thuhet se BE-ja kupton vlerën e rrugëve që lidhin komunitetet, por duhet të respektohen procedurat e aplikueshme. BE-ja rikujton zotimin e mëhershëm të Kosovës për të mos filluar punimet në rrugë përderisa nuk bëhet planifikim dhe financimi plot i rrugës anësore, si dhe apelon për respektim të këtij zotimi. Organizata për rritjen e cilësisë në arsim po i kundërshton avancimet e fundit të profesorëve në Universitetin e Prishtinës. Kjo je që po kritikon edhe Senatin e UP-s për mos ndërmarrje të masave, edhe pse është njoftuar me këto parregullsi. Me këtë këngë kishim planifikuar ta shoqëronin aktivitetin që e mbajtën të hënën para rektoratit të Universitetit të Prishtinës.
por organizata për rritjen e cilësis në arsim nuk e realizoi këtë plan për shkak se mbrenda salës së senatit të UPS, po mbahej mbledhja komemorative për veprimtarin Adem Demaqi. Qëllimi i tyre ishte që me këtë këngë ti përshkruajnë avancimet akademike të 8 profesorve të Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike. Kanë publikuar nga 5.5 punime në vetë, ndërka që kolegët e ty në Norvegjez që gëzojnë të drejta dhe qasjen funde shumë madhënoja, pak rasimisht madhënoja se Kosova, arrin me i publiku ma pak se një punim në vetë. Përveç në profesorët që orë ka po i quan Superman të UPS, vërejtje ju dhanë edhe prorektorit Naser Sahiti. Lidhur me këtë rast, Superman dhe të UPS si që kemi quajtur ne, cilët jenë avancume nga 18 e 19 punime të bëra në një vit e gjysë, prorektori Sahiti është treguar çapkën, duke bërë shaka me shkencën, të ardhmen e universitetit dhe integritetin akademik. E me qenë se prorektori përmendur nga Orka Naser Sahiti në përmjet telefonit tha se ndodhet jashtë vendit, rektori Marian Demas qaroi se të gjitha avancimet që u bën më 23 korik të këti viti ishi në përputhje me kriteret e UPS. Të gjitha propozimet kanë ardhë prej komisioneve recenzuese për këshillë fakulteteve dhe kanë qenë në harmonime regulore tona në fuqi dhe natyrisht senati në mënyrë unanime ka votuar për ato avancime. Klan Kosova ka kontaktuar edhe me profesorët e sapo avancuar të Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike, të cilët po akuzohen se kanë ushtruar veprimtari që është në shpërputhje me integritetin akademik. Secili prej tyre nëpërmjet telefonit tha të ketë punuar mbi 20 vjet për punimet shkencore me të cilat u avancuan. Sipas tyre, krejt këto punime kanë kaluar nëpër 3 komisione të ndryshme që kanë vlerësuar se janë në pajtueshmëri me rregulloren për avancime dhe riavancime. Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina po sot ka organizuar një mbledhje komemorative për veprimtarin e çështjes kombëtare shqiptare Adem Demaqi, i cili ndroi jetë të premten në kaluar. Aty u tha se ai ishte simboli i sakrificave dhe rezistencës shqiptare. Rektori Marian Dema tha se vepra Demaqit do të jetojnë në mendjen e shumë gjeneratave, ndërsa profesoresha Mirvete Dresha i Baliu, që para të pranishmëve paraqiti biografinë Adem Demaqit, tha se është vështirë të gjesh një periudhë që të mos ketë reflektuar vepra ti. Djali i Adem Demaqit, shqiptari, kujtoi edhe njëherë rezistencën e të atit, duke përmendur kështu edhe demonstrata të vitit 1994 të organizuara nga Universiteti i Prishtinës. Komuna e Podujevës ndau një parcel për varreza në fshatin Obranç, por ajo solli tensione ndërmjet vendosve dhe të ardhurve në këtë fshat. Të parët nuk po pranojnë që edhe të dytët të varrosin familjarët e vdekur në të njëjtin vend. E ka në mesht parcelën e ndarë për varrezat e fshatit, por dikush nuk po i lejon familjen Zeneli nga Obranca që të varrosen aty. Tha, sa të jemë gjallone, jeti, as djallit, as kushërejit, as djallit njës me hinë dhe që të ty bënë kanë sa të mërej damashtu edhe shalë. Këto fjalë Isa Zenelit ju thanë të ejten nga një grup i banorëve të fshatit që e konsiderojnë vetën vendas në këtë lokalitet, ndonë se ka 50 vite që familja e ti ka ardhur në këtë fshat. Ky problem u doli banorëve kur komuna e Podujevës ndau parcelën për 1 hektare 80 ari për varrezat e reja, pasi në të vjetrat nuk ishte me vend. Na kemi mend si kemi prit më ardhë dhe më shku më urrës atje. Mu vje shpe bori varrezat e familjarëve. Por krejt kjo pun kishte nisur me ndarje. Vendasit kishin bërë kërkes për tokë pa përfshirë të ardhurit e që përbejnë bi 60% të fshatareve. Nuk i kam përfshirë këta që e nartë. Me arsye jo i vorrëse në për fshatrat veta, jo zbohet vetëm, mi për tash ka vetëm, për që është të konë se përfasja nga 2 hektarëve. Si pas UKS, situata vazhdon të jetë pas gjithshme pasi nga 13 antarë sa ka komisioni krijuar për këtë punë, vetëm 4 janë që parcela e varezave të përkas të gjithëve. Klan Kosova ka kontaktuar edhe zëdhënësin e komunës e Podujevës Nazmi Elezin, i cili i tha televizionit se me vendim të marsit të viti 2016, ku vendi komunal i ka ndarë parcelin këshillit të bashkësisë islame në këtë qytet për të gjithë banorët e fshatit.
Gjykata themelore në Gjilan ka aprovuar kërkesën e prokurorisë themelore të këtij qyteti duke i caktuar masën e paraburgimit të pandehurit Liri Don Uriçi në kozgjatje prej një muaji. I pandehuri dyshohet se me datën 28 korrekt këtij viti në fshatin Bresalc me veprim të drejtpërdrejt ka privuar nga jeta tani të ndjerin FA me revolve të markës TT të kalibrit 7.62 mm duke shkrepur në drejtim të tij në një distancë prej 4 deri në 5 metra me rast ka goditur në anën majtë të krarorit. Me këtë veprim i pandehuri ka kryer veprat penale, vrasje dhe mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Palët kanë të drejtën e ankesës ndaj këtij vendimi në gjykatën e apelit. Bllokimi i pusetave në fshatin Bardhosh të Prishtinës po i shkakton të lashtë të madhe banorëve të kësaj pjese. Si shkak i kësaj, ujrat e zeza po i dëmtojnë edhe bizneset. 4 pusetat janë bllokuar. Janë, domethënë, në stap është kjo ujë. Bllokimi këtyre pusetave po i shkakton telashe Agim Saitit në Bardhosh të Prishtinës. Ky thotë se sa herë që ka të rreshura, ujrat e zeza vërshojnë në këtë vend. E kjo detyron atë që të intervenojë me mjete vetanake nga se i dëmtohet fort biznesi që ka këtu. Unë sa herë bjen shivën e kam çështë. Për çdo ditë. Si vetë veç e deni që është për çdo ditë shi. Jam kon komun, në i sjellës, as kush nuk e ka morë as një hapë për me kryu këtë punë. Në gjashëm si kur Sahiti, detyrohen që të veprojnë edhe banorët e tjerë në këtë pjesë të kryeqytetit të cilët kanë ankesa të mëdha. Karosh i notën, të notën s'kom flajtë, unë e s'kom flajtë. Po sëtë fatim një në silur shpikret, me rëbë, me djollë, me kret, edhe nga dollë, edhe këna qitë që të punglat kësia, të tepijat kësia, të drosa, dhe për më smelon dherë me minë mrena. Si pas tyre, nga rjedhja ujrave të zeza, po ju vërshtirësohet jetesa. Po mu i miqilat dritarët, as kur gjo, era është katastrofë, pe i mi lefë se pe kajtë, po të bëhet ujtë këtu po vjenë. Për këtë situatë, janë të njëftuar në ujësjelësin rajonal Prishtina. Zëndësja këti institucioni, Arjeta Mjeku tha për mes postës elektronike se disa erë kanë intervenuar për t'ja apër posetat. Ajo bëri të ditur se do të dalin në teren kurdo që njoftohen nga ana banorve. Departamenti për konsumator i ujësjellësit Prishtina ka njoftuar konsumatorët në kryeqytet se deri më 1 shtator ka zgjatur orarin e punës në pikat e shitjes edhe për 2 orë shtesë. Kështu orari i punës nga dita hënë në të premte do nis nga ora 8 e mëngjesit deri në 8 të mbrëmjes, ndërsa ditën e shtunë do të punohet nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 16 pasdite. Sipas zyrtarëve të ujësjellësit, arsyeja e zgjatjes së orarit të punës në këtë departament është ofrimi i shërbimeve cilësore për bashkëdhëtarët derisa janë duke pushuar në vendlindje. Ministri i Infrastrukturës Paleka i shoqëruar nga kryetari Mitrovicës Agim Batiri dhe ai ushtris Gjafer Tahiri kanë përuruar rrugën Bare Gumnisht, rrugë kjo që lidh Mitrovicën me vushtrinë dhe që jep perspektivë zhvillimit të turizmit të shaljes së Bajgorës. Ministri Lekaj, duke i falendruar dy kryetarët, tha se ky projekt është një ndër projektet e shumta që Ministria e Infrastrukturës po i zhvillon në shërbim të qytetarëve, zhvillimit ekonomik dhe zhvillimit të turizmit kësaj ane. Kryetari Batiri ka vlerësuar si te të rëndësishëm këtë rrugë e cila lidh dy qytetet, kurse kryetari Tahiri tha se ky projekt do të kthejë gjallërinë në këtë pjesë të bukur të Kosovës, shaljes së Bajgorës. Ata morën premtime nga ministri Lekaj që së shpejti do të rinisin punimet për zgjerimin e rrugës në vushtri. Dy persona janë lënduar pas një aksidenti që ka ndodhur mes një veture dhe trenit në fshatin Jagot të Klinës. Këtë ka konfirmuar për Klan Kosovën vën zëdhënësi policisë së PEs Gjevat Ibraj. A i ka thënë se njësitet policore ishë në vend të ngjarjes dhe kanë kryer të gjitha procedurat e nevojshme. Ibraj ka konfirmuar po ashtu se për rastin në fjalë është njoftuar edhe prokurori i shtetit. Është hapur sot panajiri gratë në biznes, i mbështetur nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Pjesëmarrëset që prezentuan produktet e tyre, duke filluar nga ushqimi deri te veshjet kombëtare, u shprehën falënderuese për këtë mundësi. Këto produkte ushqimore Ferdi Krasniqi i solli nga Mitrovica në panajirin gratë në biznes. A i ka ardhur për të mbështetur nënën e ti, e cila drejton punëtori familjare. Sot
gjitha këto nona, me një fjallë, ka nevoj për një mbështetje tjilë të promovohen dhe të stimulohen që me pas mundësin me ngrinë biznesin e tyne. Përveç produkteve ushqimore, aty pati veshje komtare dhe prodhime artizanale të punuara nga gratë kosovare. Ismije Krasniqi solli të hënën veshjet që ajo i punon bashkë me fëmijët me nevoja të veçanta. Falenderojmë edhe Ministrinë e Tregtisë ku na ka mundsu me ardhmë këtë ekspozitë këtyne personave me tmeta që punojnë dhe nanat e tyne. Interesimi i qytetarve për këtë panajir ishte i lartë që në orët e para të hapjes. Më të interesuar ishin mërgjimtarët të cilët thonë se u mungojnë këto produkte vendore. Çdo panajër ekspozit që bëhet diku në shtetet bëhet pak më sipërfaqe më e modhësene, po mirë se përket menimit të mos kanë kujtë vërejtja. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani u zotua se do të mbështes iniciativat e grave kosovare, pasi që janë edhe prioritet i ministrisë që drejton. Ne jemi të gatshëm si Ministri i Tregtisë dhe Industrisë çdo herë që të rrisim këto aktivitete, të vazhdojmë domthonë për shkak po e themi që tani moshën dru tradicional që kjo ka qenë që është bërë edhe vite të tjera. Ky panajër do të jetë i hapur deri të mërkurën. Ministri i Inovacionit dhe Ndërmarrësisë Besim Beqaj gjatë promovimit të programit për financimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme bashkë me Odën Ekonomike Amerikane tha se fondet që i ndajnë si ministri duhet janë sa më shumë në funksion të zhvillimit të sektorit privat. Kur foli për financimin e ndërmarrjeve të vogla, të mesme dhe OJQ-ve, Beqaj tha se synojnë që me shfrytëzimin e buxhetit të ministrisë të hapin 2000 vende pune. Ai shtoi se misioni i tij është të ndryshojë konceptin e mendimit ekonomik në vend, që jo domosdoshmërisht resurset natyrore janë para kusht për zhvillim. Beqaj bëri ditur se ka 9.500.000 euro fonde për subvencione për këtë vit, prandaj u bëri thirrje ndërmarrjeve që të aplikojnë më sa më shumë ide për projekte. Drejtori i OEAK-ut, Arjan Zeka, ka thënë se ka qenë edhe kërkesë tyre që të themelohet kjo ministri për të dhënë më shumë rëndësi inovacionit. Dhe për fund flasim për sport, ekipi kampion i femrave të Kosovës në futboll ka zhvilluar një ndeshje miqësore ndaj ekipit shpresat të përfaqësuesës. Kjo miqësore i ka shërbyer skuadrës Mitrovicase si përgatitje para fazës kualifikuese të Champions League-s. Jo një herë, e as dy, e tre, por katër herë shtylla ja mohoi golin. Miqësoria mes futbolisteve të Mitrovicës dhe përfaqësuesës U19 të Kosovës në futboll dhuroi lojë të bukur. E golat që munguan në fillim të ndeshjes erdhën pak më vonë. Të parën e shënoi Ambra Gjergji për kampionët e Kosovës Mitrovicën, ndërsa të dytin me kokë e realizoi Dona Kryeziu e cila u asistua nga Gjuli Berisha. Por rezultati i kësaj ndeshje nuk ishte në plan të parë. Futbolisteve të Mitrovicës kjo përballje ju shërbeu për përgatitje para fazës kualifikuese të Champions League-s që zhvillohet në Hungari. Për synimet që ka Mitrovica në Ligën e Kampionëve foli kryetari i klubit Hajrullah Haxhiu. Se jemi mundur me bëmë atë mirën që të paraqitim sa më mirë në garën ndërkombëtare. Edhe besoj me këtë ekip që kemi, me këto përforcime që kemi bë, atje do ta përfaqësojmë vendin sa më mirë. Jam i kënaqur me punën që kanë bërë vajzat për këtë kohë që një muaj në javë. Optimiste është edhe Edona Kryeziu. Ajo madje beson se Mitrovica mund të shkaktoj befasin në Europë. Atmosfera është shumë e mirë, për gjatë këti mu i kena bu një punë shumë të mirë. Stash i kemi ndeshje testuse, po se kemi marë lejtore treja, po përvojmë me komponu ekipin që me prezentu Kosovën edhe qytetin e Mitrovicës sa më mirë në Ligën e Kampionëve. Forcës e ekipit të saj po i beson edhe kapitenja Gjuli Berisha. Mendoj se ekipi me përgatitjet që ka bërë, ka në gjendje të mirë fizike dhe shkojmë atje, jo për të dorëzuar asnjëherë, po për të luftuar. E njeriu që nxori Mitrovicën kampione të femrave të Kosovës, po thotë se skuadra është përgatitur mirë për debutim në Champions League. Kemë përfunduar fazën e dytë, tash jemi në fazën e tretë ku po zhvillojmë edhe lojë miqësore duke e marrë parasysh që kemi me shkuën Ligën e Kampionëve. Jam i kënaqur shumë me punën e vajzave dhe besoj që do të kalojnë mirë edhe atje. Ekipi Jonbashit do të niset për në Hungari të dielën për ta zhvilluar fazën kualifikuese të Champions League. E përkundërshtare do ta kenë MTK Hungarin, ekipin Çek Slava Praga, si dhe skuadrën turke Ataşehir Belediyespor. Faza kualifikuese zhvillohet nga 7 deri më 13 gusht. Risjellim edhe një herë dy ngatitujt kryesor.
Dialogu në mes të Kosovës e Serbisë përplasja është për deputetet opozitar në mes vete, PSD e VV-s po i te i kalojnë i natit, ashtu si që LDK po e kundërshton presidentin Hashim Thaçi. E Haradina i kërkoj që deputetet të marim përgjithsi. Sot kanë ndruar jetë regjisori Bekim Lumi, a ju kishte lënë amanete me gjëve të ti për ceremoninë e varimit, nga ato u kuptua se Lumi kishte bërë regjin për varimin e ti. Tu po japim fund këti edicionit lajmeve këtu në Klan Kosova, faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë.